është e pabes çfarë ndodhi mes Julias dhe Ilnisës. Ilnisën dhe Julian në fillim e bashkonte një luftë e hapur me Eglën, por duket se jashtë shtëpisë së Big Brother VIP gjërat kanë ndryshuar. Jashtë shtëpisë, Julia dhe Ilnisa nuk u panë më në shoqërinë e njëra tjetrës. Julia është pyetur edhe për këtë, por nuk ja ka gjetur arsyen e vërtetë. Kur u pyet pak kohë më parë për raportin me Ilnisën, ajo tha: "Ilnisa, kush? E dashura meritonit." Kjo ironi nuk ishte e pritshme nga aktoria, madje pati zëra që ajo dhe Ilnisa do të kishin një projekt bashk. Pas ditën e djeshme gjatë një interviste, Julia nuk i shpëtoi përsëri pyetjes për Ilnisën, madje pyetjes se si ka raportet me ta, jo ju përgjigj me pyetje: "Pse ata njerëzit që kanë qenë bashk në Big Brother nuk takohen me njëri tjetrin?" I drejtohet ajo moderatorës dhe pastaj shton: "Nuk kam asgjë me Ilnisën. Nëse Ilnisa ka gjë me mua, let ma thot. Nëse thash e dashura e meritonit, thash një të vërtet, apo jo?" Ndërko, Rene, vajza aktore, se përsëriti edhe njerë përgjigjen e pyetjes që ëma po e anashkalonte. "Është e pabes," tha ajo, "por këtë ju desh edhe të shpjegohej për këtë deklarat." "Ilnisa është e pabes, unë them atë që shoh. Nuk e kam takuar dhe duket si paragjykim, por këtë përshtypje kam." Julia ndërhyn pas së bijës duke thënë se ky është mendimi i saj, por në të vërtetë ajo dhe Ilnisa nuk kanë qenë asnjëherë mikesha.